Mirë se vini në A2 Sport, këtë janë lajmet kryesore nga sporti. Spektakli i Championsit vjoj mbrëmjen e të mërkurës me Barcelonin që fitoj 3-2 në fushën e Paris Saint-Germain pas ndeshjeve të para të çeyrtfinale. Gara për biletat në gjysmëfinale mbetet më e hapur se asnjëherë. Sot është rradha e ndeshjeve të Europa dhe Conference League. Mbi të gjitha spikat derbi italian ku Milani sfidon në Romë në çeyrtfinale. Duel mjaft interesant është edhe ai ndërmjet Liverpoolit dhe Atalantës. Nga festa për rikthimin e Dinamos të voleybollit në elit, pas një dekade e gjysmë tek rrëfimi unik i Ela Tases mes tjerave. Legjenda e voleybollit shqiptar tregoi se nuk zotron asnjë prej 40 medaljeve të fituara në karrierë, të cilat u ka dhuruar tifozëve. Duel spektakolar në Park de Prince, aty ku Barcelona fitoi 3-2 përballë Paris Saint-Germain në duelin e parë çeyrtfinal të Champions League. Katalanasit vendosen në këtë mënyrë në pozita mjaft komode përpara sfidës së kthimit, ndeshja e shkëlqyer u zhbllokua nga Rrëfimi në të 37-ën, por pjesa e dytë e lojës rezervoi emocione të jashtëzakonshme. Menjëherë pas pushimit, parisienët përmbysën gjithçka në harkun e 3 minutave. Dembele në të 48-ën dhe Vitinha në të 51-ën kthyen rezultatin në favor të vendasve. Megjithatë, asgjë nuk kishte mbaruar, sepse Barcelona barazoi rezultatin me Rrëfimi në minutën e 62, ndërsa në të 77-ën Christensen shënoi edhe golin e fitores. Mbappe dhe Lewandowski nuk arritën që të vendosnin vulën e tyre në këtë sfidë dhe çdo gjë do të vendoset pas 6 ditësh në Montjuïc. Zëvendësuesit e bën shumë mirë punën e tyre, duhet jemi krenar për këtë skuadër. Në 15 minutat e para të pjesës së dytë vuajtëm shumë për të mos harojmë se luanim kundër një ekipi të madh. Synimi ynë është kualifikimi në gjysmëfinale, kemi edhe ndeshjen e kthimit në shtëpi për të luajtur. Mund të arrim këtë objektiv, megjithatë nuk do të jetë lehtë. Regjistruam një fitore të rëndësishme. Mentaliteti dhe zbatimi i detyrave që kishim caktuar ishin të jashtëzakonshme. Edhe pse disa nga lojtarët e mi janë adoleshentë, ata treguan cilësi dhe pjekuri. Natyrisht nuk ishte rezultati që pretendonim, luajtëm mirë përballë një skuadre shumë të fortë. Në pjesën e parë ata u paraqitën shumë mirë, por në të dytën arritëm ta përmbysnim rezultatin në favorin tonë. Duhet të kishim shënuar edhe golin e tretë sepse kishim disa raste. Tani do të shkojmë në Barcelonë me dëshirë maksimale për të fituar dhe për të kualifikuar. Për ne ajo ndeshje do të jetë si një finale. Kam besim të plotë te skuadra ime. Atletico Madridit fitoi sfidën e parë çeyrtfinale të Champions League kundër Borussia Dortmund. Spanjollët triumfuan me rezultatin 2-1 duke shfrytzuar edhe mungesën e organizimit të rivalëve në pjesën e parë. Pas avantazhit me De Paul në minutën e 4, madrilenët dyfishuan shifrat me Lino në të 32-ën dhe pse u krijua iluzioni i një fitore të thjeshtë që do të hipotekonte kualifikimin, Dortmund të reagoi në fundin e lojës. Rjeta e Haller në të 81-ën la gjithçka të hapur për sfidën e kthimit. Mendoj se të gjitha ndeshjet në këtë fazë janë të barabarta. Kjo u pa edhe në sfidën tonë me Dortmund. Ata janë një skuadër shumë e vështirë për t'u përballuar. Ishim superior në pjesën e parë, luajtëm shumë mirë për 60 apo 70 minuta. Kontrolluam lojën dhe arritëm të shënonim dy gola. Gjithsesi, ata kanë lojtar të shkëlqyer, shënuan një gol që i mban në lojë, e madje edhe mund të na kishin barazuar. Kualifikimi është i hapur. Nuk luajtëm mjaftueshëm mirë në 30 minutat e para të ndeshjes. Zakonisht në nivele të tilla kur gabon ai shumë je praktikisht i eliminuar. Megjithatë, nuk u pajtuam me mënyrën se si rrodhën ngjarjet, reaguam dhe treguam se çfarë jemi të aftë të bëjmë. Gjëja më e rëndësishme është që arritëm të reagonim dhe të ndryshonim situatën. Barazimi edhe mund të qëndronte, do të përqendrohemi te ndeshja e kthimit pas 6 ditëve. Shohim dhe grafikisht rezultatet e të gjitha ndeshjeve çeyrtfinale të para në Champions League. Shumë gola, shumë emocione, por asnjë prej ekipeve deri më tani nuk ka siguruar një bilet për mëtej. Real Madrid City që u mbyll në një barazim 3-3, edhe Arsenal Bayern nuk kishte një fitues pasi 90 minutat e para barazim 2-2, ndërkohë të mërkurën në luajtën edhe dy takimet e tjera, Atletico Madridi që fitoi 2-1 ndaj Dortmundit në shtëpi, ndërkohë Barcelona fitoi 3-2 ndaj Paris Saint-Germain në Park de Prince. Takimet e kthimit do të luhen pas një jave, më datën 15 dhe 16 prill, ku do të shpërndahen zyrtarisht edhe 4 biletat e tjera për në gjysmëfinale.
Pas Championsit është radha Europa League që do të spres në fush. Shohim dhe grafikisht ndeshjet që do të luhen mbrëmjen e sotme përveç derbit e Italisë, Milan-Roma, ndeshje shumë e fort në letër, është dhe ajo mes Liverpoolit dhe Atalantës së Berat Gjimshitit, që si gjithmonë edhe këtë sfidë pritet të jetë titular. Leverkusen nga ana tjetër pret në shtëpi West Ham, ndërsa Benfica përballet me Marseille-n. Të gjitha takimet janë të programuara në orën 21. Pa dyshim që ndeshja më interesante në çarkfinalet Europa League është derbi italian ndërmjet Milanit dhe Romës. Kjo do të jetë përballja e 20 në histori ndërmjet dy ekipeve nga Serie A në arenën ndërkombëtare. Sfida parashikohet e hapur dhe e luftuar, pavarësisht faktit se vetëm 2 muaj më parë Kuqezinë fituan 3-1 në kampionat përballë kryeqytetasve dhe Roma nuk fiton prej 5 vitesh në San Siro. Djalli kaloi Slavën e Pragës, ndërsa Verde Kuq të bindën përballë Brightonit. Në këtë moment të dyja skuadrat po përjetojnë një periudhë të mirë dhe kjo konfirmohet edhe nga fitoret e fundit, por edhe pozitat në kampionat. Milani pozicionohet në vendin e dytë me 68 pikë, ndërsa Roma e pesta me 55 pikë, vetëm 3 pikë larg zonës Champions. Sfida e mbrëmjes së sotme do të jetë edhe përballja e parë në histori ndërmjet Milanit dhe Romës në kupat e Europës. Qëllimi është që të marrim maksimumin prej ndeshjes së parë. Është e qartë se nuk mund të përfundojmë çështjen e kualifikimit sot, por duhet të realizojmë avantazhin ndaj kundërshtarit që në ndeshjen e kthimit jemi në pozita më të mira. Mendoj se De Rossi po bën një punë të shkëlqyer, por edhe kur ishte Mourinho në krye të kësaj skuadre nuk ishte lehtë poshtë i Roma, pasi mbroi shumë. Megjithatë, nuk do të jetë lehtë, duke mos e ditur se çfarë zgjedhjesh do të bëjë De Rossi. Ne jemi të vetëdijshëm për forcën e Milanit. Kanë lojtar cilësor dhe këtë nuk e them vetëm unë. Kanë kaluar momente të vështira, po kur janë mirë mund t'i hapin probleme kujdo. E njoh Piolin prej një kohe të gjatë. Ai u rrit duke stërvitur skuadrat e vogla. Pastaj kalimi tek Lazio, më pas fitoi skudeton me cilësi të jashtëzakonshme dhe punë të pabesueshme. Ai ka evoluar gjithmonë, është përmirësuar gjithmonë si trajner. Ekipi i tij luan futboll, janë harmonik në lëvizjet e tyre, por edhe ne do të bëjmë çmos për të kaluar më tej. Edhe Conference League do të luaj sot ndeshjet e para të çarkfinale. Fiorentina, që konsiderohet edhe një nga ekipet favorite për të fituar trofeun në fund, do të përballet me Çekët e Viktoria Pilsen. Vjollcët janë në vendin e 10 në Serie A dhe shohin këtë trofe si shpëtimin e vetëm të sezonit. Takimi do të luhet në orën 18:45. Ndërkohë në po të njëjtin orar, ndeshja fort në letër është ajo mes Olympiakos dhe Fenerbahçes. Ndërkohë në orën 21 ka edhe dy takime të tjera, Aston Villa që pret në shtëpi Lille, ndërsa Club Brugge do të përballet me PAOK-un. Dinamo e voleybollit të vajzave rikthehet në elitë pas 16 vitesh mungesë. Projekti serioz dhe premtues për të ardhmen, i prezantuar që në fillim të sezonit solli frytet e tij. Vajzat e drejtuara nga Altin Mërtiri kurorzuan me sukses të gjithë mundin, punën dhe sakrificën e këtij sezoni, duke u shpallur në fund kampionet të Shqipërisë në kategorinë e parë. Në ndeshjen e fundit ato mundën me rezultatin e pastër 3-0 Elbasanin, edhe pse e kishin siguruar prej kohësh ngjitjen në elitë. Në këtë mënyrë, Superligës së voleybollit shqiptar i shtohet një emër i lavdishëm me shumë histori dhe ka shënuar arritje të jashtëzakonshme në arenën ndërkombëtare dhe jo vetëm. Dhe për të folur më shumë për këto suksese, rikthimin e Dinamos në elitë, kemi të ftuar një nga legjendat e këtij klubi që i ka dhënë kryeqytetasve gjithçka nga vetja dhe që sot të gjithë e kujtojnë si një ndër voleybollistët më të mira që Dinamo kishte në vitet e arta. Me ne sot në studio Ela Tase. Era, faleminderit që je pjesë e dy sportit sot. Dinamo duket sikur po shet dritë më në fund pas një periudhe të errët, duket se klubi është ringritur. Çfarë emocionesh të ringjall kur shef skuadrën që ti ke kaluar kohët më të bukura që të vi sërish në elitë dhe të luaj atje? Faleminderit për ftesën, vërtet është kënaqësi e madhe, pasi ne kemi gjithë këto vite që gjithmonë e kemi kërkuar dhe e kemi dashur që në një kalendar në Shqipëri të ishte dhe emri Dinamo, mbasi ka bërë histori dhe është nostalgjia jonë, nuk diskutohet. Është ajo Dinamo e cila në shumë vite arriti rezultate dhe si mundet që në Shqipëri të mos dëgjoj fare ai ekip Dinamo. Kështu që kur e mori Altin Mërtiri trajneri, sigurisht që ne të gjithë vajzat u munduam që të ishim me një lloj, si thua, optimizmi për t'i dhënë këtij trajneri i cili po merrte një përgjegjësi të emrit për Dinamo.
dhe sigurisht ishim shumë të kënaqur që do fillonte një dinamo e re, pavarësisht rezultateve, pavarësisht se çfarë do të mbrinin, por të paktën do të fillonte të hynte. Kështu që dhe Altini për këto 2-3 vjet dhe për një seri, domethënë grup moshash që ai i ka krijuar, them që është një rifillim i një dinamoje që ndosha më vonë sigurisht do t'i urojmë gjithmonë suksese të kenë. Dhe besoj për ne të gjithë, sidomos për ne brezin që e kemi kaluar atë dinamon suksesshme, sigurisht na vjen mirë që po ngrihet kjo dinamo dhe me aq sa kemi mundësi do ta mbështesim. Kur themi dinamo, emri i parë që na vjen në mendje është padyshim emri Ela Tase. Ju e keni nisur karrierën në fakt tek 17 nëntori, sot Tirana, dhe më pas me ndikimin e të afërmëve ju afruat Dinamo. Ishit vetëm 16 vjeç. Më tregu pak për stërvitjen e parë me fanelën e Dinamos. Kthehemi shumë vite pas në fakt. Po, unë kam thënë ndoshta shumë herë, sigurisht, fillimisht unë isha në një shkollë 8 vjeçare që i përkiste 17 nëntorit edhe mësuesja e fizikulturës më propozoi që pse jo të filloja voleybol mbasi shikonte një interes të madh që unë sa merja topin nëpër duar nuk i ndahesha. Edhe unë nuk e kisha shumë të qartë këtë pjesën e klubeve dhe një ditë shkoj për të regjistruar ke Tirana, ndërkohë unë kisha vëllain Leonardin me Dinamon. Megjithatë, zysha e ke parasysh mësuesja që të merë ti je në një moshë akoma pa ato mendim se ku do të vesh. Dhe rastësisht më takon vajza e Allës, Eva Kavaja, dhe këtu ka qenë ajo që si ka mundësi ti me Tiranën, ti do vish me Dinamo, se të gjithë i kemi Dinamon. Aty unë kuptova që po mirë, kudo që të shkoj, vetëm dua të bëj voleybol. Fillimet e mia kështu kanë qenë. Unë kam qenë pa mbushur 15, pra kam qenë 14 vjeç e gjysë. Më e vogla besoj skuadrës? Jo, nuk ka rëndësi se ke trejat mund të ketë edhe më të vogla, por është ky fillimi që ti vërtet e ndjen që ke hyrë për shembull në këtë që ti mendon se do të zhvillosh, por me një dashuri shumë të madhe, me një dëshirë shumë të madhe për të bërë maksimumin dhe kështu kanë qenë gjithmonë çdo ditë fillimet e mia. Dhe prandaj duket më dha atë mundësinë që unë të ecë shumë shpejt. Dhe tani nuk mund të bëj krahasime, por një moshë e re që kuptohet që ecën shpejt, do të thotë që ti je talent në kuptimin e këtyre veprimeve që po kryen, sepse ti çdo ditë shikon rritje, rritje dhe atë dëshirë që ti ke për të rritur, sepse të gjitha rrihen me punë. Dhe unë rria gati gjysmore më mbrapa, stërvitesha, shkoja gjysmore më para për të stërvitur. Tani, nëse i ke të gjitha këto, them do të mbrish në një nivel të mirë. E mendoni që atëherë në fakt voleybollin si profesion të jetës që jo, ta vazhdoni dhe të ishit më e mira në Shqipëri? Për të qënë më e mira, gjithmonë e kam pasur synim, në kuptim më e mira brënda vetes time. Pra unë të rris lojën time, që kur të dalë, unë të knaqe me veprimet që bëj vazhdimisht në rritje. Po nuk e kam pas konceptin e të kuptuarit të profesionit, akoma, kur jeni një mosh të atil. Sepse unë kam bërë paralel dhe shkollë, unë kam bërë paralel gjimnazin, paralel fakultetin. Pra të gjitha i kemi patur, e më mbrapa kështu paralel familjen. Pra është puna nëse ti do të hysh në sport dhe e dëshiron edhe e dashuron sportin, atëherë ti do të privosh shumë nga mosha, nga jeta jote e rinis. Të paktën kështu e kemi kaluar ne se kemi marr fare atë pjesën se çfarë kërkon rinia në ato gjërat që mund të ketë shëtitjet apo. Zyra, nëse nuk do të ishit pjesë e Dinamos, e shifnet veten tek ndonjë klub tjetër që mund të ecnit përpara? Apo ju ka kërkuar ndonjë skuadër tjetër që të ishit pjesë e asaj? Jo, unë këtë se kam provuar, por Dinamo pati shumë seriozitet si ekip, pati një trajner të shkëlqyer si Krishnik Tartari, i cili bëri një shkollë në këtë voleybol. Por ne kishim fatin sepse kur u krijua Dinamo në 68-ën, ndoshta gaboj, por kështu të paktën e kam iden, ai brezi i vajzave të para që krijoi Dinamon, arriti të na transmetoi shumë vlera të stërvitjes, të disiplinës të ne, të dashurisë shoqeve midis gjithë grupit. Kështu që këto janë gjëra të mira kur një i ri apo e re shkon dhe gjen këtë ambient ngrohtë, ambient profesional. Dhe them që këto janë vlera për të ngritur një ekip. Dhe unë kur kam vajtur mbas 6 viteve që ishte krijuar Dinamo,
Ndoshta unë bërë ato hopin e parë të një voleboli më bashkohor, të një voleboli me cilësi më të larta, sepse unë si sulmuse e tregova që kisha një talent të kërcyshmëris për të kapur pika shumë të larta për të bërë sulm. Nëse mund ta themi lartësinë, e folim unë kam kapur 3.05 koshin. Dhe unë kur flas me ndonjë sot specialist apo trajner them voleboliset a e kanë synim që të kapin një lartësi të tillë, sepse nëse nuk e ke këtë lartësi, qyteti nuk do të arrijë dot të bëjë gjithë atë arsenal gjuajtjes. Se veprimet e tjera arrijen, kupton? Një kapje topi të parë apo një mbrojtje, ato janë pasaj perceptime të lojës gjatë gjithë kohës. Kurse sulmuesi është vlera jote personale. Pra unë si person kam punuar si mund të realizoj sulm të tillë. Për t'u shmangur blokun, sigurisht, se ne undeshëm me lojtare që dilnin me krahët shumë lartë. Dhe kjo është pasaj një mendim i thellë që mua, që unë e kam bluajtur gjatë gjithë kohës time të lirë në jetën time. Pra, shiko sa shumë futesh në një sport kur ti do t'a bësh. Përfshihesh në pasion shumë i madh. Zyra, po sa i përket stërvitjes, folëm dhe pak më parë në fakt, ka qenë shumë profesionale, ju mbanit një regjim shumë strikt, çfarë solli më pas edhe frytet e saj apo jo? Pikërisht, pra, të gjitha këto të kam e thash që i kishim një trajner shumë profesionist, shumë të disiplinuar që edhe neve u angazhuam në këtë disiplinë. Dhe pasaj është kjo e bukura e një sporti, të një kolektivi. Tani pa mos themi, po duhet themi Moza Ibrahimi, Luzime Duka, Jërgjeta Qirici, Agi Babuli, Darina Mishku, do me thënë janë, a i shumë vajza që e patën këtë rezultat, se ndosha harroj dhe të tjera që ka plot, se që janë brezat të cilat kaluan, umësuam me atë mentalitetin e fituesit, dhe ne tani, punonim vetëm për fitore, nuk e kuptonim do të veten që do të luanim dhe nuk do fitonim. Pra kishim një sedër të tillë që bashkë me trajnerin ne realizonim lojra të tilla dhe me të rinjt meshkuj. Në mënyrë që të ndeshëshim me të rinjt, ata duke qënë më të lartë, ne na jepin mundësi për të krijuar arsenal shumë të ndryshëm për të gjuajtur, për të bërë veprime shumë të forta. Dhe me thënë të gjitha këto... Motivimi ka qenë më i madhë, bëndoj. Motivimi, siguri, po, ajo ishe misore, unë klasë, do me thënë, qa kryon të trajneri. Plus pasaj që pregatitja fizike, unë edhe sot e them, ka të bëjë shumë. Pra, vajzat duhet të jenë dhe duhet të kenë një fizik të tillë që të mbështesin në një forcë, forcë të kraut, të këmbës, pra të gjitha. Zyra, po ndeshja më emocionuese, më e fortë që ju mbani mend edhe sot, që e kujtoni gjithmonë, cila është? Ndeshjet në përgjithësi unë nuk i veçoj dot, mbasi unë në çdo ndeshje do desha të jepja 100%, e kam pas këtë dhe në stërvitje. Pra unë stërvitjen e kam bazuar me stërvitjen 100%, që unë pasaj ti marr lojës 100%. Kështu që për ndeshje çfarë të them? Them të veçoj ato që ne kemi arritur të ngrejmë flamurin, për shembull lojrat mesdhetare, që ne në me kombëtarën ose në Ballkanjadën e 90-s që ne i fituam të gjitha ndeshjet 3-0 dhe përsëri ngritëm flamurin. Pastaj emocionet, pastaj ato personale janë ato që un kam marr në 79-të lojtare më e mirë e Ballkanit kur isha vetëm 20 vjeç. Ne kemi marr 3 herë në Rumani, po, 20 vjeç. Domethënë shiko tani sa e re je për të mbritur maksimale dhe nuk mund të presim ne të bëjmë 25 që të arrijmë maksimalen. Pra, një maksimale dhe që duket që do japi, ajo duhet ta ketë nisur që 16 vjeç, 17 vjeç, kupton të japi ato, se forca e një të riu është shumë më mirë në këto mosha. Pastaj e kam mbritur në 86 në Arta të Greqisë përsëri. Sërish me kontratë. Qytetëria më e mirë dhe në 88 në Shqipëri, këtu që fati më i bukur, mbasi un jam vlerësuar këtu lojtare më e mirë në Ballkanjat, po kisha dhe publikun tim, sportdashësit të mi. Kështu që këto janë emocionet që vërtet njeriu në jetë i ka të ralla. E përmendëm fakt edhe sportdashësit, tifozët e Ela Tases kanë qenë të flakt, por edhe janë. Ka ndonjë histori që ju do ta veçonit me ndonjë tifoz që edhe sot e kujtoni në çmenduri që mund të ketë bërë ndonjë. Shiko, unë kam qenë shumë serioze në ndeshje dhe unë kur shikoj ndonjëherë në një kronikë që kam mbetur shumë e pakët, e shikoj veten shumë të, jo të egër, po shumë serioze, se duket mua më fuste voleboli në atë kuadratin e fushës, sa unë pasaj
nuk e kisha fare, domethënë publikun, vetëm kisha atë të brendshmen që si të realizoj gjën më të mirë që publiku të kënaqet. Ktu kisha lidhjen me publikun. Ndërsa, mbasi mbaronim ndeshjet, unë di dhe këtë që mua s'më ka mbetur asnjë medalje. Ne kemi fituar 40 medalje në Kupën e Republikës dhe në kampionatin. Unë kam 40 medalje të Dinamos. Dhe unë sa mbaronim që na i varnim, unë ja u jepja kush më vinte. Dhe rojë tifozve. Po, sepse më vini në përkëm, kështu dhe na meri, thusha unë se kam ka unë plot për të martë të tjera. Edhe do t'i që unë kam betur pa, kjo është. Zusha, po, ndeshja më emocionuese nuk ishte një, po kundështari më i vështirë që jeni përballur. Tani të themi ato që Skënderbeu ka qenë ekipi që ka patur një trajner pandi gëllçin njësoj gati si të Tartarit, ka pasur një disiplin të paparë, domethënë si punë që ka bërë me ekipin dhe ka pasur vajza të talentuara dhe shumë të përkushtuara. Shiko, në qoftë se ti nuk e rival në kampionat, e diti që nuk e pëlqen sportin. Dhe ne këtu e kemi pas duket ato që dhe kishim mundësi të rrisim nivelin, po dhe kishim mundësi të kishim dëshirë për të bërë gjëra më të mira. Se kemi patur gati gjithë kampionatin në rivalitet. Mos themi tani që ne ishim diçka më mirë në shumë vite, por duke qënë 8 ekipe dhe 8 ekipe që kërkonin të fitonin, do të thotë që ti gjithmonë ishe në punë. Kjo është e bukur e kampionatit tonë, që gjithmonë kemi pas rival. Po arriti deri Krutja e Lushnjës arriti në rival. Shtatë Vendëndori këtu ka qenë gjithmonë rival, Partizani ka qenë rival, Korça, Korabi Peshkopis ka qenë rival, Elbasani, do me thënë, po thuisi gjithë Shqipëria që ka pas ekipe, kupto? Ka qenë në rivalitet dhe them që dhe kjo ka ndihmuar në rritjen e nivelit volejbollit shqiptar, që pasaj ku grumbullohej ekipi kombëtar, kishe ku të merri element nga të gjithë përveç ne gjashe e Dinamos që absolutisht ishim lojtarë të ekipit kombëtar si përfaqësues, por ato që i merrnim nga këto ekipet që ishin lojtare vërtet shumë të mira. Zysha, folëm për vitet e suksesshme. Po momenti më i vështirë në karrierën tuaj, cili ka qenë? A keni menduar një herë të hiqni dorë nga ky sport? Momenti më i vështirë është kur unë, fati im i keq, pata që unë dëmtoj gjurin. Kemi qenë në një ndeshje me traktorin e Zhverinit këtu në Tiranë. Dhe humbëm 3-2, po ka qenë një loj shumë dinjitoze, dhe unë nuk e di, po kam qenë në lojrat e mia më të mira. Pra kisha një statistik të papar të pikëve, sepse kështu matet lojtari me pikë, me ato veprime që bën në të gjitha, se nuk është vetëm sulmues, se këtu është lojtari që në volejboll nuk duhet cilësohet vetëm sulmues, por ti kap topin e parë, ti ndihmon për bllokun, ti ndihmon për mbrojtjen. Për shkakun ka pas një moment që unë e kam dhe nuk e heq këtë moment, ka qenë një top që shkëputet nga bloku, unë isha në vit të parë, dhe më takon të mua më afer dhe shkuj të publiku kam këthyre një top në bi kokën e një e një personi në Durrës ka qënë kjo pa. E këthi topin e kap dikushi aty, moza ma pason mua dhe unë bëj një gjujtje me vrull të papar, sepse vija nga një vrull që kapa topin dhe këthem, po ai vrull duket më ngre dhe më lartë dhe unë kam gjujtur një top. Kështu që këto janë shumë të bukra në jetën e një sportisti. Pastaj kjo është dëmtimi i gjurit, mua më dha një goditje sepse këputa ligament dhe sot unë atë gjuhë e kam me probleme. Bëra operim, u shkëputa gati 3-4 muaj. Por që nuk e di, njeriu që ka atë pikërisht fuqinë e madhe të dëshirës për të vazhduar, se isha vetëm 20 vjeç, që një thyerje sikur kur themi ne të hajnë më sysh. Pasaj më duhej që të rikthehesha përsëri dhe mendoja a do bëhem unë për të rikthyer përsëri siç kam qenë? Doti që puna dhe forca kam bërë një atletik të papar, kam bërë një sforcim, do me thënë, fizik të papar, dhe në tetor unë isha gati për loj. Pra nga janari në tetor, unë isha gati përsëri në ndeshën ndërkombëtare. Do me thënë, këto janë lodhje të papara, por janë edhe sfida që mund t'i kaloj një sportist. Zysh, Ela Tase, ndjeni sot ju e vlerësuar? Nuk ka rëndësi, e kam thënë, nuk ka rëndësi fare. Unë ja di vetes qëfar kam bërë, ja di familjes që më kanë ndihmuar gjithë kohën,
kuptoj, sepse ai momenti që unë kisha prindot, ata absolutisht në ndimonin të dy dhe mua dhe vlajnë. Në përgjësi, a di shoqërisë që unë kam punuar kudo në shkollë, që kam qënë në edukim me brezat, dhe më thë nuk e kam pas të nevojshme fari këtë pjesë që sa, qëfar unë do kem vlerësim. Vlerësimet e mija janë ratë të parë për vetën timi që ja kam vetës, sepse atë që e bëra mirë, e bëra shumë mirë dhe besoj se u knaqën ato që na panë, dhe pasaj sigurisht që mendoj se respekti ekziston. Zdishtë të them. 16 vite pritje për të rikthyer Dinamo në elitë, pse ka shumë kohë e gjatë, çfarë problematike ka? Po tani, këtu ka shumë gjëra dhe ndoshta mos them do një gjë që ndoshta nuk më takon, po këto janë pra pengesa që sot nuk po e kuptoj, do me thënë, që pse duhet të jenë këto pengesa. Dinamo është një emër që nuk i takon asë ministria e rendit që kemi qënë e dikur, që a lidhje ka? Unë se kam njohur ministrin e rendit, unë kam njohur Dinamo në klub, se nga vari asë më interesonte. Dhe me thënë, janë ca gjëra që kanë betur si rudiment, kur i thonë. Edhe Dinamo, pse duhet hiqej? Çfarë duhet nga mbrapa të ketë kjo Dinamo që duhet hiqet? Pra, këto gjëra mua nuk më shkojnë fare. Se unë, asi përkas politikës, asi përkas asaj shoqërie të vobekt, unë them sporti është sport, Dinamo është tamam një fuqi, si quhet ajo Dinamo e fuqisë motorike, dhe nuk di. Keni një them, mesazh për voleybollistët e Dinamos? Me qënë se tashmë janë në elitë? Këto që janë tani. Këto që janë tani. Sigurisht, ne i uruam dhe nga afër, i uroj vajzave dhe gjithë grupit të vajzave që janë krijuar me këtë emër, nuk i vëmë në përgjegjësin e atij emri Dinamo, por ta marrim me dashuri që ta nderojnë Dinamo, sepse ne do t'i ndjekim sigurisht në vazhdimësi në superior, dhe them që këto vajza, nëse kanë dëshirë të bëhen sportiste, janë pikërisht këto etapat që patjetër duhet i kalosh me dëshirë dhe dashuri dhe që duhet të sakrifikosh dhe duhet të privosh nga gjithë mosha apo jeta apo çfarë mund të jetë. Legjenda e voleybollit të Dinamos, Ela Tase, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e aty sportit sot, shumë suksese juve edhe ekipit të Dinamos. Faleminderit shumë. Sa më të mirë tani në Superligë. Faleminderit shumë. Mirë, ishte gjithçka edhe për aty sportin sot. Do të shihemi sërish nesër në orën 16:30. Deri atëherë, mirupafshim.